Po, a kje nga i këngëtare që ty të pëlqen shumë edhe ki qef, kur prit është me u bo si kura jo? Po. Kush të pëlqen më shumë? Tezja. Tezja? E që shumë ka emrin Tezja? Njumza. Njumza. E që shumë ka mbi emrin Tezja? Gjikulli. Njumza Gjikulli. Okej, gjira po? Gjikulli. Okej, okay, Njumza Gjikulli, okej. Okay. E tash, apo më të regu?